problém outra. Para se të hapi këtë mramje, i lutem qoni unë kam për hymnat e Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të Shqipërisë. Oh, say can you see? Mirëmbrëma të zgjedhve. Për ata që nuk më njohin, jam Nua Gjoni Ivanaj, Kojas, antari kryesisë së shoqatës Koja, e këtë natë jam në rolin e moderatorit të kësaj nate, i caktuam pe i kryesisë së shoqatës. Dhe përshfryzoj rasti të ju përshëndes zgjedhve në emën të shoqatës, dhe të ju falemderoj për pjesëmarrjen sonë të këtu. Përshëndetje dhe falemderim posaçëm meritojnë ata që janë disa këtu, që nuk janë Kojas, edhe për ata që kanë arë pe i njëgut, edhe pe i kanadet,
të marrin pjesë këtu sot dhe me ne së bashku. Për shoqatën, koja do të flasë kryetari i shoqatës Zotëni Mara Shpëcuaj, por do të them vetëm një fjali të shkurtër. Shoqata koja është një mënyrë e veprimtarisë në emër të kojës edhe me kojas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Do mund të them një mënyrë e re, pak e dalluar për asaj që kanë vepruar më parë, se kanë një rrimë atë që kanë vepruar më parë. Jam i obliguar që të njoftoj me rendin e ditës të këti takimit që është sonde. Pika e parë është spjegime për qëllimin e kësaj darke punën një veçare të shoqatës dhe punën e shoqatës në të ardhmen, cilin do të baj kryetari i shoqatës Mara Shpëcuaj. Pika e dytë janë disa fjalime përshëndetëse. Numër 1, Don Nua Gjergji do të bekoj darkën. Numër 2 është i nderuari Gjergj Prek Uli, që ka ardhur nga New Yorku, është nga Shqipëria, por jeton këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe numër 3 është i nderuari Fran Xheloshaj, autori i dy librave për kohën, siç e dini ju vetë. Numër 3 është leximi i dy letrave të dërguarave shoqatës nga Vebi Bajrami, botues i gazetës Iliria në New York, të cilin do të lexoj unë, edhe një letër nga Ivan Marku Ivanaj, nga Malësia, nga Koja, të cilin do të lexoj Vasel Gjergji Marashaj. Edhe numër 4 është në qo se ka dikush dëshirë të përshëndes ose të flasë dishka nga publiku që jeni ju, lirisht kërkoni ju, dikush dhe të bje mikrofonin atje ku jeni në jonë vetëm e kom një lutje për zhjitha ta që duhet me folë tjenë sa ma konkret, edhe mos dalim nga tema për cilin jemi bashkuar sonde, ashtu që mos të komplikojmë punën e sonde pa nevoj, po tjetë sa ma qartë edhe sa ma shkurë. Tani, kam derë të ja fjallën kryetarit të shoqatës Zotëni Mara Shpëcuaj, i cili do të përshëndes dhe do të flasë për shoqatën ma gjansisht. Zotëni Mara Shpëcuaj. Një vrama, klerik të respektuar, musafir të nderuar, kojas të dashur, mirëmbrëma dhe mirë se e mbashkua sonte në darkën e parë të kojës në mërgjim. Mirë se e mbashkua në këtë natë shenjte për ne kojas vetë, dhe më lejoni të përshëndes ju të pranishmit, po të përshëndes të gjithë kojasit ku do gjinden në përbot. Vlazën e motra, me të vërtet, është i kënaqësi bashkohena së bashkut, me fëmin tanë, me nipat, me nipet, me dashamir të kojës e të shoqatës koja. Lejoni përshëndes vlazën e tanë që kanë ardhë nga New Yorku, nga Kenerika, nga Kanada, dhe vese tjera. Sonë të pra, u bashkua koja për herë të parë në mërgim, por koja në bashkua në kene bashkua me gjithmonë. Kjoftë para kishës e kojes, kjoftë në Gomil, kjoftë në Radan, kjoftë në Korit, kjoftë në Koshtic, kjoftë në Hober, në gjdo vend që janështë në koj, që ju dini të në këto vese, se shumice e juvet, e kini rritë trupin, me shumë shtirësina, por ju kojen e deshti gjithmonë.
edhe sot tregoni që me të vërtet e duam kojen se koja është jona. I duam koja si të nëmenlindje dhe këtu dhe ku do janë se jemi së bashkët. Shoqata koja u krijua prej jush vlazën e motra. U krijua me 12 letor 2017, po bëhet 1 vjet që janë krijuar shoqata. Me siguri se çdo filles është e shtirë. Kur nisi lufta e Kosovës, generali Tom Berisha thoshte, në ka lind një djalë, na duhet me rrit. Edhe ne kojasit e kemi shoqat, se bashkut do të forcojmë për ditë ma shumë. Pse po thëmë do të forcojmë? Kojasit kur që janë kënë frigacak, por ka kënë trima e burra si që dini ju të gjithë, për din historia, por kur i shotrit, fmin, këtu sonë të pleqt, dherin 85 vjeqar, me të vërtet, e mgëzohet zemra. Knaqem, le jam shumë i lumtun, të jam shërptori juaj, të shërbej ju dhe kojës, se më knilon atë detyrë. Ju e meritoni, mënyrën më të sinqert, prej kryesisë së kojës, prej shoqatës, prej letëfisit vllaznisë së kojës, të cilët i përshëndes sot për punën që e bëjnë shumë të sinqert, nemen çdo fisit, një mënyrë shumë të pastër, shumë demokratike, se këtu në këtë shtet të bekuam, kemë mësuar shumë për këtij flamurit, kemë mësuar shumë për këtij shtetit, në mujmë me bëjnë debata, mujmë mos më pajtua, është rregulli që mos pajtohen edhe familjet mrenë në shtëpi s'pajtohen, por në fund është një qëllim, se bashku të punojmë për të mirën e kohës. Shoqata ka punua shumë sparit me i pregadit dokumentat me listë të këti shtetit. Ato kanë përfundua dhe shoqata gjdo herë, gjdo përfajsua si fisit, është interesua si këtu, se në vendlindje, kur është pa që është një nevojë. Shoqata nuk është e krijuar me punua për lumë, nuk është e krijuar me që shoqata duhet me bon vepra. Shoqata ka obligim aty kur të lypet tjetë për kojen e për koja si ku do gjinden. Deri tash, projekte, plane, shoqata me siguri ka, por zbashkut me ju. Çdo përfaqësues i shoqatës ka obligim që të paraqis fisisve dhe së bashku të vazhdojmë. Ashtu si që kanë vazhdua të partë tanë, të cithë me siguri çdo kush prej nesh jem shumë krenar. Pse krenar? Pse kem me pse me kënë krenar? Pra kojasit, trit, burrat, grat, gjithmonë, ditën, me ruajt, a gjantë të shtrejnëte. Gjuhën, traditën, komin, fejnë e dhleun, e u vërtetua kur shtatë kojas, lanë jetën në dëqicë. Shumë kush nuk e dinë, as historion, moshën e tynit. Moshën e tynit e kënë shumë e rejë. Maj riu, 25 vjeqarë, e maj vjetri, 45 vjeqarë. Gjdo me thonë, pra ju gjithë këtu, i një shumica në këtë moshë, dhe kini obligim se bashkut të punojmë, të veprojmë, të gëzohena, të edukojmë fëmijën të anë, të duan këta flamuj. Këta flamuj janë shumë flamuj shenjë, e kanë ruajt parë të anë ma shtirë, këtë flamur ku që zi, e kanë luaj, e kanë la me gjakë, në majet dhe qiqit, e kanë la me gjakë edhe në kohë, së duat hinë historinë të kohës. Por, edhe njerëzit shumë kanë shkruar historian, artikuj, për kojën, si me 7 letor 2013, një artikuj shumë të bukur, Gjek Gjon Lekaj e shkruar për kojën and all dreams. Fran Mirashi, Mark Gjokaj kanë shkruar librat, por nuk duhet me nëllu aty. E mira nuk është vetëm një ditë, por duhet me shkrua, me vazhdua, me punua së bashkut, për kojën e për koja si ku do gjinde. Ne joni të falenderoj nga zemra, gjitha mediat,
që jam këtu sot. Pra këtu jam bashkuar të gjithë, lindur në Koj, lindur në Mirboshaj, lindur në Tiranë, lindur në Amerikë. Ty me jetuan në Kanada, New York, por koja si së bashkut me faqet barë, si gjithmonë që kanë ditë me shumë shtirësina, por me shumë përtinjë. Shoqata Koja do të vazhdoj punën. Do të vazhdoj punën në e sinqertë, pse ju jeni këtu, që i pani shoqata. Kryesia e shoqatës nuk mund të ekzistoj pa ju, po forca juaj, nima juaj, antarësimi i juaj, dhe përkrahja sonë të që janështë darkë edhe bashkim të hollat ose fundraising, për cilët, si gjithmonë Koja si të kanë tregua vetin, me mirësi shumë të malë. Në një kom njerë të aftoj të ndërurit do në më gjerëzin të në përshëndes edhe të ne bekoj darkën. Përshëndes të gjithve edhe Koli Morashi, Koli shumë bukur, i përmlodhe i gjithë ato elemente për cilat ju sonë të i një mledhë, edhe kjo piktura po kryemën Koja që është e malësisë edhe malësia e ka një rëndësi të jashtëzakonshme në historinë e popullit tonë shqiptarë. Edhe dojshë librin e Fronit, Koja në rrjedhët e shekujve, i libër i shkëlqyshëm, i lumë Dora Penda që e ka shkru, edhe ju sonte, duli kur t'i boni këto tubime, jo ka qini 200 osa, por ishte dasht me mbush këtë sal. Mi mbush salat tona, tubime tona. Du t'jetë e mira, e bardha, qka i takon gjithë neve, qka i takon kumbi tonë. Zotë ju bekoft juve. Zotë e bekoft malësinë e Kojën, e bekoft popullin shqiptar, jemi në këtë kohë të historisë shumë të rëndësishme, vendimtare. Edhe na duhet ta qojmë ta ngrisim zonin që të mprojmë vlerat, kufijt, tokat, kombin, gjuhën, popullin, ta mbrojmë vetë veten. E nemën të gjithë kësaj, u bekoft Zotin gjithë poshtenshëm, Ati e biri dhe shpirti i shenjë. Një dulë trokitje për gjithë ju dhe për Kojën dhe për këtë mramje e organizim të shkëllqyshëm. Do të nëma gjerëzi të fjallë dhe bukura edhe të bekimin e darkës. Ta një ka rradhën me fullë gjesë prek uli, por para se t'jap fjallën dhe shtat të jap një biografi të shkurtër të ti shumë shkurtër që më kanë quat tekst. Ja kanë quat Marashit kryetarit për e njërgu të më kanë quat Marashit mund. Ashtu që në qëfë se ka bojt një qka zëtë një gjesë me korrekto dhe me falë. Gjesë prek uli ka lindur në Tiran në vitin 1950. Mbaroj studimet e larta në Universitetet e Tiranës në degën gjumë të letërsi Shqipe në vitin 1976. Fillimisht punon në radio-televizionin shqiptar për emisionin Fjala Artistike në ekran. Koja si të vi, është një kajsi e veçantë të jesh mes jush në njëre si kjo e sotmja. Jemi mbledhur për të festuar krimin e shoqatës Koja, e kjo më së shumti dëshmon qytetrin e Kojasve, të lindrë e rritur në atë pak tokë e gurë shumë, atje ku mbaron Shqipëria në kufime malin e zi. Këtë qytetri,
e përgjegjësi për të ardhmen e kësaj toke e kemi trashëgim nga të parët tanë, që jo vetëm me trimëri, por dhe me shumë urti e dashuri për Atdheun e kombin, ditën t'u lëmë faqen e bardhë brezave. Ne sot flasim shqip, bëjmë kryq, lusim festat dhe këndojmë e hedhim valle, ato valle si të parët e të parëve tanë para qindra vitesh. Të gjithë ne dimë historinë e kojës, ai sa na ka treguar të parët, por fatkeqësisht krejt pak kemi lexuar. Për ato e për ato mangësor që mençuri e stoicizëm kanë mundur të ruajnë të pastër Shqipërinë aty mes malazezve. E për këtë më sporti faleminderes urtisë e dashurisë të parëve tanë dhe krenohemi duke i ditur se nuk ka qenë lehtë të qëndrosh asimilimit, kur e dim se sa fort të dëshironte Malezi, Serbia e Turqia. Është ky fakt që e bën kojën një ndër bajraqet më zotëmacisë. E ne krenar për emrin që mbajmë mbi vete. Nuk është masia e tokave apo numri banorëve që e rreshtojnë katundin në krye apo në fund. E dim që Hoti ka më shumë tokë e banorë. E dim që edhe gruda po ashtu. Por gjithashtu e dim që shtatë koja si ju ngjitën majës dhe qiqit dhe lanë me gjakun e tyre flamurin e kastriotit dhe ngritën pjedestalin e flamurit Vlorës. E kjo për kojën nuk është pak. Nuk është pak për kojën e vogël 90 shtëpi që bën luftë si për 1000. Koja e vogël një pakic ngre flamurin dhe qiq. E gjithë kjo aq sa nderon kojën, po aq nderon gjithë mëlsinë vitës cilës ne jemi. Sot kemi dy koja. Një të vogël e të varfër, e thuajse të braktisur atje larg, dhe një tjetër kohë këtu ku jetojmë sot. Të dy janë të mira të dashura, dhe ne na duhet që t'i ruajmë e të mos i lëmë të na ikin duarsh. E për këtë duhet më forse kur gjë mençuri dashuri, që fillon në ato mes njëri tjetrit e që madhohet me secili prej nesh e kohës malësisë Atdheut. Të duash tjetrin, se pari do të thotë konsiderosh ato të barabartë me veten. Ta respektoshe t'i edhesh kram kur ka nevoj. Kjo nuk është filozofi e re, por ka lindur një herësh me njerëzimin e që do të thotë se dhe në kohë si duhet t'a dim. Ta duhet që ta respektosh njeriu do të thotë jo të gënjesh atë të mundohesh ta mashtrosh e më keqë ta poshtrosh. Edhe ne koja si nuk kemi të përjashtuar nga gabimet. Për gabimi vogël edhe falet, a i që godet më sforti mbi kojë e mbi historinë e saj, a i nuk duhet lejohet që të ndodhë. Nëse ndodhë, duhet sa më pesh, shpejt korrigjohet, së pari nga autori e më pas nga të gjithë ne. Ne dimi historinë e kojës. Ne i njohim historinë e njëri tjetrit. Nuk jemi ai shumë sa ta shkasim prej arrese. Jemi veç 12 vllazni, i madi Thristë Barqe. Pra nuk mundet kush të krijojë të tjera histori e të tjerë personazhe. Vlezë dhe mi, popuj të menqëm shojnë drejtë ardhmes, për pa haruar të djeshmen e cila duhet për të vënë kandar gabimet dhe vlerat. E djeshmja duhet trajtuar seriozisht, e çështme rëndësishme duhet trajtuar ndershmërisht në të mirë të historisë, për të cisë saj, në të mirë të edukimit të brezave të ardhshëm. Ne nuk mund të kthejmë të ribëjmë të djeshme. Ajo tashme i takon së kaluarës, e me të nuk mund e nuk duhet të abuzohet. Çdo popull i madh apo i vogël ka heronjë të vetë. Vepra e tyre është edhe monumenti që ata i kanë ngritur vetes. E detyra jonë është t'i nderojmë e t'a vlerësojmë veprën e tyre, ashtu si që ata e kanë bërë, e jo si na pëlqen apo intereson neve, duke atribuar atyre pa drejtësisht veprime që ata nuk i kanë bërë, e kjo të qonë në shtremërinë të vërtetës, na dëmton dhe keq edukon brezin e ardhshëm, duke kultivuar gënjeshtrën dhe harrojmë se ata kanë vepruar mes nesh shqiptarësh dhe komshish të cilët mezi presin të tallëm ne. Kjo na nxjerr zbuluar para atyre si një popull që mundohet të rishkruaj historinë në interes të tij. Herojt nuk i kryojmë ne, edhe nëse kjo ndodh, ata e në destinuar të shuan e të tretën si borën pranverë. Shoqata jonë do t'jetë sukseshme nëse ne do t'jemi serios e nëse ne do t'vëm në themel të punës të në dashurin për kojen,
dhe mençurinë që të parët na kanë trashëguar. Ne duhet të punojmë së bashku. Ne duhet edhe mendojmë së bashku, sepse vetëm kështu nuk do t'i lëmë shtek gabimit. Koha e vogël aty larg ka nevojë për ne, ashtu siç kemi dhe ne nevojë për tërheqjen e saj, që na mbush me dashuri e besim. Në fakt, vobeksia më e madhe e kohës sot është mungesa e banorëve, të cilën në fatkeqësisht nuk mund ta riparojmë. Ajo që ne mund dhe duhet bëjmë është rabiletimi infrastrukturës dhe rritjen e mirëqenjes. Nga ana tjetër, në kohën e këtushme, kemi më shumë mundësi edhe punë për të bërë, duke marrë më shumë përgjegjësimi vete, jo t'ia lëmë gjithçka institucioneve shtetërore. E kjo realizohet nëse ne në themel të vendosim dashurinë për njëri tjetrin. Të gjithë dëgjojmë fratin në fundin e meshës, ku na uron paqen e Zotit mbi ne dhe na shtyn t'i japim dorë njëri tjetrit. Unë do të shtoja se paqja e Zotit, po t'i shtohet dhe paqja jonë, ajo do të bëhet akoma e dobishme dhe e vërtet ndaj vëllezër. Le të ecim me guxim e dashurinë në rrugën që kemi nisur, duke uruar jetë të gjatë kohës dhe gjithë malësisë. Rof koja, malësia dhe God bless America. Të nderuar musafir dhe bashkëvendars, mirëmbrëmje. Shprehi kënaqësinë time për këtë bashkim të rëndësishëm për Kojasit në përgjithësi e veçmas për mirëqenimtarët në Amerikën Veriore. Është i rëndësishëm se ne përfaqësojmë mase 250 familje. Këtë bashkim e përjetoj si bashkim familjar. Për këtë organizim falemnderoj ullëheqësinë e shoqatës Koja dhe i dëshiroj sukses të madh, vendosmëri dhe këmbgulje në të ardhmen, sepse shumë shoqata të vogla nuk e kanë treguar justifikimin me ekzistencën dhe formimin, por veçse e njoh strukturën drejtuese, shpresoj se kjo shoqatë ka me qenë afatgjatë dhe e sukseshme. Atë që dëshiroj dhe presë nga kjo shoqatë, por me përkrahjen tonë të plotë, është e ngjashme me atë që kanë kultivuar pararësit tonë, pra është në vend të parë respekti reciprok, uniteti, solidariteti dhe humanizmi. Vërtetet që ne i trashëgojmë nga pararësit dhe kalore e jonë historike janë të shkërqyeshme dhe gjithë përpjekjet dhe kujdesi jënë duhet të shkojnë nga të rejtimë. Kemi shumë vepre të rëndësishme, humanitare, personale apo shoqënore në Kojë, në Bjeshkë, në vendë rreth ku janë ndërbanuar Kojasit, në Mërgim, në vendë dhe shtete tjera që kanë kontribuar e ndërtuar Kojasit, që ne si bashkohor duhet me i përkrah, me i njoftuar të rrit tonë, me vazhduar këta shemuj të bukur e le ato janë. Nërtimi i objekteve për nevojat përbashkëta, rrugë, kroje, sëranë, xhagura, ura, kisha, përmendore, monumente historike, kulturore dhe fetare. Ndihma humanitare në raste smundjeve, skamsi, rreziqeve, tragedive dhe tjera raste të ndryshme. Ata persona që kanë sakrifikuar, me rrezikuar jetën për të mirën e popullit, kombit, fes, apo edhe idealit njërësore. Ata që në kohën e re kanë kontribuar për angazhimin e personave të njoftë në mendikin të masë për qeshtjen tonë kontare, ledhjen e ndihmëve gjatë kjutës në Kosovë dhe qëndërisht për shlivimin dhe formimin e shtetit Kosovës. Shoqata Koja është dhe do të mbetet shoqat bamirëse humanitare. Shqiptarët janë të njoftun si bamirës, por nënë Terezia e simbolizon kombin tonë, është simboli i humanizmit putnor. Kësaj shëndeshe jemi shërblyer simbolikisht me tri trupore, ajo në Kojë e ndërtuar me solidarisht, kurse dy tjera tja shkojës që i financojë bashkëvendasi yn zotëni Marashnutullës. Humanizmi dhe solidariteti nuk kanë kufi. Këto vepra
bahen me qëllim për ta lehtësuar jetën dhe shprimin lëvojtjen e njerëzit. Prandaj bamirësinë ta përjetojmë si vepër humanitare që e pasunon shpirtin e njerëzit. Çdo vepër e mirë kujdesme, trimnore, burnore apo humanitare, kudo që ndodhë ose realizohet në krenon. Me ndihmua një njeri është vepër e madhe, por me shpëtua jetën një njeriu është shpëtim i njerëzimit. Unë kam nërë të ju kujtoj me shpëtimtarin e jetës e maset 52 hebrejve gjatë luftës dytë botnore. Burri njoftun intelektual nga Shkodra, prang uli me prejardhe kojas, prang gjeto lull pas marash uli ulaj. Prenka aso kohe ishte sekretari i prefekturës Prishtines. Për prenken kam shkrua, por jo për këtë rast të më rregulloshëm, sepse në atë kohë nuk kisha informata, por në bas kulumtimit sugjerova të shkruhet në një libër të miku tim që pregatitet për votim. Këtë rast e tregova se veprat e mira kur nuk harrohen. Për të gjithë këta shembuj të shkëlqyeshëm të kojas, si të luftarve, vojvodve, baraktarve, mendimtarve dhe humanitarve, jemi të informuar për me shkrimeve dhe gojanëve. Prandaj, të lurojmë si pas mundësis personale për ata që kanë nevoj për ndihmën tonë. Luroni sa do pak për ata që prej ju shpresin ma shumë. Ashtë i fjali e urtë që thotë, mali sa maj naltë që ashtë, aq ma trash e ka ambulesën e borës, e cila e mbrambja ose askur nuk shkrihet. Falim nërës në vëmenjë. Miru promo! Shoke o shoqe, kojas të dashtum, e o të nëruëm, shikov, shqiptar, jam i knaqën vetë si vjetërë, kure shok bashkimin e kështunëzëm, gurrat e kështunëzëm, që e panë shqiptarizmin, e panë gojnë, e panë fenë, e panë besën, e panë burninë, e panë historinë. E o forcimin e historis gjeç kastriotit që e kem ton zemër me mija vjesh që shihet e o dihet ajo bur. Varrisëm në elë këty në shoqëve që të janë këtu e bashkojnë bashkimin e nërojnë vetin e o vlaznit talë e o vërret tona që i kënë në kojë, se ne ka lënë amanet shumë me pas kujtes, nërë, vlaznit, shoqnit, me dasht njëri tjetërin, e o me nërëoj njëri tjetërin, e o vetë jam i gëzuëm, që një kështu të bashkuëm, e pani nërë, e pani shoqnin, e pani kojnë, se ne ka lënë amanet e ta mos të humbit. Gjuher e gjuhkun, se koja s'ka të nua fejt, a zgjum, por janë ke burra, e ue do të palë, e ue rinja, që janë pas nesh generatat e reja, në valjon amanet, këtë desedne shqiptarve, desedne kojaset, e ue desedne prins, s'koqë se koqa, koja ka pa prinsa burra, nalë, luftarë të nalë, ka zonë dhe qiqi, me kënë kush këtë është me besua, është dhe qiqi me ka zua, që si koja ka luftua. Jam i gëzuëm që një të bashkuëm, jam i gëzuëm që njërë njëri tjetëri, e me shkuëm mirë me njëri tjetëri, e me nërua vetin e komi shqiptarë, e vullash parit se vetë kom hinë vjetë,
e nuk mundi me fol gjithfaq historikisht, që ki më dasht e sa dëshën ju, po gjithë vugja teta, rënoshin krejt, rënoshin shoshnia, e rënosh burnia e kojja se. Kus i gazetës Iliria nga New York. New York, 8 tetor 2018. I nderuari Marash, i drejtohet pra kryetarit të shoqatës, në pamundësi për të marrë pjesë në mbrëmjen e shoqatës Koja, ju lutemi pranoni një kontribut prej 500 dollarëve, një ndihmë modeste nga redaksia e gazetës Iliria, të cilën ju e keni përkrahur gjithmonë. Uroj të kaloni një mbrëmje të suksesshme me respekt dhe vi Bajrami, botuës i gazetës Iliria New York. Lutem një dorë këtë trokitje për këtë. Me rastin e ftesës kombëtare të flamurit me datë 24 nëntor 2018 në orën 7 në bazdite, jeni të ftuar të mërni pjesë në mbramjen festive të organizuar me këtë rast nga kisha shqiptare e Shërpalit. Pjesëmarrja juaj do e bëj element e bukur këtë mbrëmje, ku nuk do të mungoj arkëtimi me këngë, valle, muzikë, pije, ushqime të kohshme. Ju mirëpresim. Tani e ftoj këtu në podium zotni Vasel Gjergjin Marasha i të lexoj letrën të dërguar nga Ivan Ivanaj nga Maksia. Mesafir të nderuar, me lejoni me dy të lexoj letrën nga Ivan Ivanaj. Të nderuar bashkëvendas, të nderuari kryetari shoqatës Koja, të nderuar anëtar të shoqatës, së pari dëshiroj të ju përshëndes të gjithëve dhe njëkohësisht të ju përgëzoj për iniciativën që keni ndërmarrë. Shpresoj se tani se do të veproni brenda kornizave të shoqatës, ashtu si që funksionojnë dhe si që veprojnë të gjitha shoqërinë e civilizuara, do të bëni edhe më shumë si për ne që gjendemi këtu në Malsi, si për komunitetin tonë në Sheba. Të punosh dhe të angazhohesh për të ndihmuar të vetin, është dhe duhet të jetë obligim për se cilin nga ne, edhe pse shpesh herë në ato rrugë hasim në vështirësi të ndryshme, mirë po ato vështirësi asesi nuk guxojnë të na demotivojnë, por duhet të na shërbejnë si shtyrës që të punojnë edhe më shumë. Kontributi juaj për zhvillimin e gjithanshëm të vendlindjes tonë është i pasdiskutueshëm dhe lirisht mund të them se pa ndihmën direkte nga ju, Koja do të mbetej ashtu siç e keni lënë kur u largua. Unë çdo herë kur flas për kontributin që ka dhënë diaspora jonë për vendlindje, nuk ndalem vetëm të ndihma materiale, por duhet të them dhe pranuar se kontribut të veçantë keni lënë edhe në ngritjen e vetëdijes kombëtare. Koja është një ndër vendet e ralla në Malsi dhe në Maltëzi ku pushteti, qoftë ai lokal apo republikan, deri me sot nuk investoi asgjë për të përmirësuar gjendjen dhe për t'u lehtësuar jetën banorëve. Në Kojë pushtetarët dalin vetëm para zgjedhjeve. Kur pa pikë përgjegjësie, aktivistët partijak çdo herë premtojnë se fillë pas zgjedhjeve do të angazhohen në zgjidhje problemeve të shumta, por kur kalojnë lumin, atëherë dihet se çfarë do të thonë kalë. Sot në Kojë, me banim të përhershëm kemi 7 ambisëri. Shkolla fillore është mbyllur për shkak të mungesës së nxënësve. Edhe ata pak banorë që kanë mbetur çdo ditë mendojnë dhe planifikojnë të largohen, jo pse kanë dëshirë të lënë votrat e tyre, por në ket i detyrojnë nevojat jetësore. Një pjesë tjetër e Kojasve, ajo e Mallja, graviton në pjesën fushore të Malsisë. Dhe me krenari mund të konstatojmë se deri me tani, Kojasit në përgjithësi, e rinia në veçantia janë shembull edhe për të tjerë.
Shoqata juaj e jonë është formuar për të ndihmuar dhe për të përkrahur Gojasin kudo që ndodhet. Ashtu që mendoj se ju shumë shpejt do të filloni me punë, frytet e të cilës do t'i ndjejnë vendlindja juaj. Por edhe komuniteti ynë në SBA, por për të patur sukses si ju atje, si ne e këtu, duhet të jemi unit dhe së bashku të të japim maksimumin mos marveshjeve që shpesh herë dolin për shkak të qeshtive banale, nuk duhet të japim shumë rëndësi, sepse ato kryesisht ndërmjet nesh i fut dikush që mendon se vetëm duke na përçar neve ai mund të bëhet faktor le Zot shtëpijën e vendin tonë. Unë nuk duhet të marr aq liri sa që t'ju këshilloj se ku dhe si duhet të ndihmoni, por duhet të paralajmëroj se duhet të dërgoheni shumë të kujdesshëm gjatë realizimit të projekteve apo iniciativave që do të ndërmerrni në të ardhmen. Koja dhe Gojasit kanë nevojë për ju, për ndihmën dhe për përkrahjen tuaj. Studentëve të rinjtë, në përgjithësi rastet sociale të sëmurit, ruajtja e lërave tona, zhvillimi i infrastrukturës në Kojë dhe kudo që jetojnë Gojasit, besoj se duhet të jetë pikë synimi juaj kryesor. Unë, si dikush që merret dhe është pjesë e jetës politike në Malësi, ngri zërin për çdo padrejtësi që dikush mundohet t'u bëj vëllezërve të mi. Kjo është detyrë e imja, jo vetëm tani që veproj prej pozicione opozitare, por do të jetë edhe në qoftë se nesër do të veproj nga pozicionet e pushtetit. Në fund, dhe një herë dua t'ju uroj sukses në veprimtarin tuaj, shëndet dhe të gjitha të mirat juve dhe familjeve tuaja. Dash Zoti, që darka e parë që organizoni për të ngrumbulluar fondet për shoqat, të jetë të suksesshme dhe të bëhet tradicionale. Me respekt, Ivan Ivanaj. Dash Zik, se DJ e parë këtë me banë të zënë me banë qefri, dhe një, jo më të gjua me qivë. Kërë bëftë mirë buka, e dash muzik e qefë, si t'ishim e ngominë. Jo, Marash, në ka të pru kënjaf, ka shë vetë t'isë, nuk në ljojë më të ndenjë në atë.